Përshëndetje, Alan. Nësi e veçantë, ju kam drejt për drejtësi, si po shkojmë punët? Tani, pak para fillimit, dimnit janë intensifiku punimet. Në vend që të kemi, të kishim gjatë verës, kështë punë ma shumë, tash me këtë sezonën e vjeshtës, më mirë për shkojt. Mirë, më intereson në fakt, nuk është që do të mund të zgjasin shumë, a, do të ndalim punimet nga operatorët, për shkak të temperaturave të ulta, është e pamundshme. Sigurisht. E para, ndodhi ai rishikimi, e di që ka pasur propozim qeverisë, kaloi në parlament, apo jo ai 20% që për operatorët, se të shumë kam pasur pyetje për këtë. Ka kaluar në qeveri, ka qenë në seancë dje në parlament, me sa kam informatë, është ty seanca për të kohë. Dhe është... Por, ka qenë pikë e rënit ditës, por nuk është arritë dhe i ajo pikë. Pra, do të diskutohet në seancën. Por, që do të diskutohet hanën edhe do të kaloj kështu në procedurë pak më të përshpejtume, ka shku edhe në lëzim parë dhe në lëzim dytë me kalu më shpejt. Por, e rëndësishmë është që këtash kjo në një farmyrë është veç procedurë, operatorët ekonomikë e din që pagesat bënë edhe retroaktivisht për punimet që i kanë kry, kështu që kjo ka ndiku që edhe të rritë të intensitet i punimeve që kanë bënë. Mirë, me intereson në fakt në punimet që po ndodhin, besoj e keni vrejtër, zëvëns ministrë, çështjen e çasjes në rrugën Prishtinë-Mitrovica nga autostrada, raportuam edhe ne këtu, ka filluar sërish qatë aty asfalti, çfarë ka ndodhur, ajo ka qenë? Jo, unë kom qenë e kom vizitu një dit, atë nuk ka qarje të rrugës, ka plasarit të asfaltit. Plasarit të asfaltit e kemi vrejtë edhe nesi. Aty, tash janë dy mundësi, dhe më thënë, një mundësi është u diskutu me ujësielcin edhe me iberlepensin, se aty kalon një gëpi i ujësielësit, një gëpë që e fornizon fabriken e ujët në Shkallaj. Edhe po të dyshohet që, sepse aty ajo pjesë vazhdimisht ka lëvizë, po të dyshohet që ka tajitje të ujët dikon. Si pas informatave që i kom unë, edhe ma herët është bënë një analizë e tilë dhe ka dalë që nuk ka ujët ujësielësit, pra nuk është ujët i pjesë aty. Në ndërkohë, bazat asaj që e kam parë me sy të inxhinierit që kam dalë në vizitë, kjo plasaritje ka ndodhur për shkak se nuk është punu mirë mbushja, sepse nuk ka lëviz muri, muri është në rregull, ajo është me pilotat janë të thellë, do të thotë nuk ka asnjë lëvizje ku është bërë muri mbrojtës. Por lëvizja është pikërisht në pjesën ku ka ndodhur më herët rrëshqitja. Pra në ata kufijtë e rrëshqitjes, dhe kjo është rezultat që nuk është punu mirë mbushja, nuk është ngjesh mirë në shtresa. Dhe kjo është nuk është bërande pranimi teknik, kështu që operatori ekonomika ka për obligim me heq, me punu mirë dhe me rëndos prapë shtresin asfalt. Mirë, me intereson, e gjitha kjo situatë në fakt nuk është e rëzikshme, nuk është që njerëzit duhet të shqetësohen, ka dhe në plasaritet të asfaltit, nuk mund të rikthehet ajo situatë. Kjo s'ka lidhje me trupin e rrugës, pra nuk mund të rëshqes ajo pjesë e rrugës, në aspektin e sigurisë nuk ka asnjë problem, por në aspektin e cilësisë të punimeve po ka problem dhe ajo duhet heket dhe duhet punohet sërish. Mirë, kam një pyetje më fakt specifike, kam pasu një lidhë direkte nga Brestovci i Rauvecit, është një rrugë e cila, është rrugë magistrale, lidhë disa fshatra të Rauvecit, dhe në krusha tje rruga kryesore. Rruga kryesore kalon në përmjet fshatit Brestovci, në mes të fshatit, aty është dhe një prockë, dhe ka rëshitur asfaltit drejt prockës, është shumë rëzikshme. Ka ndë një projekt në të armen që mund të bët për këtë rrugën? Unë kam pas edhe ma heret disa, si më dhëmë prej panorëve, disa shqetsime, por këtë që ka rëshit rrugan nuk e kam këtë informat, por ne jemi tani në fazën para në nënshkrimit kontratave për mirëmbajtje investive, në të jenë tri kontrata për këtë Kosovën,
sepse i kemi në dope i mirëmbajtjes rutinore, dhe në kuadrë të mirëmbajtjes investive mund të intervenojmë në sanime të këtyre domeve eventuale që janë shkaktu. Kurse për rregullimin e asaj rrugës, ajo është punu dikon vitin 2004-2005, rrugë është punu shumë heret, atëherë do të shohmi, si me thonë, bashkë me Departamentin e Infrastrukturës, se kur mund të tapusim në buxhet. Mirë, po flasim... Por e di që për vitin tjetër nuk është e planifikuar, për vitin 2023, por sanime mund të bëjmë me kontratat në mirëmbajtjes investive. Mirë, ju i keni bërë planifikimet për vitin e ardhshëm, apo është... Po në fakt të tje ka shku, me sa kam informata për Departament Financave, në Ministritë Financave, të më tonë gjitha propozimet prej Cilat janë projektet kryesore që ju mendoni se do ta definojnë vitin e ardhshëm? Vitin e ardhshëm jemi koncentruar me i përfundu këto projektet ekzistuese dhe si vjet, do të thonë edhe pak ditë, ne do të shpallim të gjitha lotet e ndërtimit të rrugës prej Pudhujeve deri në Prishtinë, ama deri në Prishtinë kur e kam fjalën deri në Bërnicë, me lidh komplet Prishtinë Pudhujeve, sepse kemi përfunduar laboratin e shpërndësimit, edhe gjatë javës tashme pesoj e dërgojmë në qeveri për mirat tem, që kur të fillojmë ndërtimin e rrugëve, mos me pas probleme pronësore. Dhe nuk, asë një investim i ri nuk do të bëhet pa fillu procedurat e shpërndësimit. Dhe e kemi nda bëgjetin komplet me përfundu autostradën e Gjilanit, të më thonë deri ka shtatori vitetarë shumë presi me përfundu komplet autostradën e Gjilanit, me fillu rrugën Kiev-Zahaq, sepse na kanë akuzu shumë që e kemi anullu projektin në Dugagjen. A dhe që ka ndodhar, Ben? 240 milion euro ka qenë kostoja e rrugës Kiev-Zahaq me projektin që kanë planifiku me bo me kredi me bërgjë. Dhe më thonë, 200 milion euro rruga, 40 milion euro shpronësimi. Ne kemi gjithë projektin në Ministri, që kanë punu, kanë dhënë pare për projektin, ma heret. Vetëm prej Kjevit dhe në Zahaq, 240 milion euro? Po, 240 milion euro, 200 milion euro kredi prej Bankës Europiane për ndërtim për zhvillim, dhe 40 milion euro shpërndësim. Dhe tani, ne po e bojmë komplet rrugën, po jo atë trasejnë që kanë dosh me bua, ta me 90 milion euro. Me gjithë shpërndësem. Me të shmime të sotit, me këtë rritin e operatorve, po. Me 90 milion, me një projekt, po i shpëtojmë 150 milion. Dhe, si më thënë, po eliminojmë edhe atë mundësin e gjithë atyre malverzimeve që kanë dashtë me i bom e pronë atë atyre. Jo, 240 milion euro është shumë. 240 milion euro është definitive shumë. Për atë sa është ajo trase është... Dhe tash ne po e pojmë me buxhet tonin dhe po e pojmë më shpejt se sa që do të mund të realizojmë me procedurat të Berlit. Sepse në pranverë, më njëherë në fillim të vitit, e kemi futë në buxhet, fillim vitit e fillim procedurat e tenderimit, e kemi krysh komplet elaboratin e shpronësimit deri në Zahaq, që është tash shpronësimi është minimal, dhe do të fillojmë segmentin e parë me një herë vitin tjetër prej Kijevës deri në Dolc, të më thonë të i kur lidhët rruga për Klinë dhe për Gjakov. Mirë, interesante kjo. Po flasim pak me që jemi të kjo rruga Prishtinë-Pudhujeve që e përmendet të. Kamë janë kesh aty të këbesia e në vendosu disa pengesa shpejtësis dhe me kanë dërgua shumë video tuk e u kryuar kolona në fakt. Unë kom qenë që 2-3 herë pas këtyra ankesa, ose edhe mund kanë arë shumë ankesa në e-mail të tila. Po, kom qenë në, dje kom qenë në Pudhujeve, par dje kom qenë në Pudhujeve. Dhe ato jonë në kuadrë të takimeve që i kemi me policinë e Kosovës, ankesave që i bonë, aksidenteve që shkaktonë, sepse aty është shkolla, është vendosën nga një komision mixt i edhe i Ministrisë Punës Brendshme, edhe i Ministrisë sonë, që të vendosin që ta shirita vibrusë që janë. Këta nuk e ndalin makine, nuk janë pengesa
që detyruash me ndalë makinë. Jëmë shirita vibrus, të cilet e nga dal, detyrimisht ta nga dalsojnë shpejtësinë, dhe ky është qëllimi, me nga dalsu shpejtësinë mës me shkaktu aksidente, sepse aty ka pas aksidente me fatalitet. E qartë, ton. E, na ike, zëvëns ministri. A mund ta rifreskojmë linjen? Dishtë e rëndësishme ta rifreskojmë linjen. Me zëvëns ministrin e infrastrukturës. Kësë e ndërmishin. Një të tari provojmë, ishim me Viber, besoj të tash e kemi, zëvëns ministrin. Dhe të provojmë të kemi në lidhe direkte, sepse kam bështypin aty tek ministria, shpesh ndodhë që internetit mësjet, sinjali internetit mësjet me i miri. Po, zëvëns ministrë se na ndërprej linja. Pra, ideja është që aty të mos shkaktohen aksidente, për andaj edhe janë vendosur shiritat vibrusa, po? Për andaj edhe janë vendosur, ato vetëm e ullin shpesin, asë një kolon nuk bëhet për shkakt të tyre. Tash, në atë pjesën e pesis, kolona ka pas vazhdimisht, sepse është ajo pyqja për që shkon për opilet, që jënë për rimanisht, dhe kështu, mirë për jo për shkakt të tyre, sepse këso nuk e ndalin makinen. Këto vetëm janë nga dalsojnë shpesin makines. Ati makinë nuk ndalët për shkatë cyrë shirita vibrusë, dhe ka gjithë angrej. Një pyetje, se përmendët të të mërët, nuk dhe të ketë asje punim pa shpërëndësime, por ka shumë procedurat shpërëndësimi që kanë betur me ka 10 vite e më shumë në procedurë. Për shamë rruga Vushtrisë Skënderaj është, dhe gjithë rruga është gati e pa shpërëndësuar. 12 e kena të identifikuar dhe me ta. 12 rrugë të ndryshme, ku nuk është bërë fare shpërëndësimi. Përshi rrugën kryesore Prishtinë që me i. Po, në fakt, rruga e vetënikut e famshme. Qëfar ndodhë me këto procese? Gjukat, apo... Jo, neve kanë fillu me në arë vendimet të gjukatave, se ka plës shumë pra në arë që kanë fillu procedurat e sore, me të drejtë, që jo është morë prona pa asë një vendem. Por ne, pashme agencioni kadastral, i këtë po për pikjet që me i ne i punu me laboratet e shpërëndësimit për këto rrugë që janë përhundu para 10 viteve më shumë, që t'i bojmë me laboratet e shpërëndësimit dhe t'i fillojmë procedurat e shpërëndësimit për ato raste që nuk janë në gjykatë. Në mënyrë që dëmi për shtetin, për buxhetin që jetë më i vogël, sepse kur shkojnë për mes gjykatave, mandej edhe... Shpenzimet e gjykatave... Shpenzimet janë shumë matë më dhaja. Mirë, do të ketë... Por janë 12 të tila, po mundohemi me i përbundu sa ma shpejt që mundem. Do të ketë... Djetë si mund t'janë kriterët, se t'ashtë ka kaluar kohet gjatë, kërë e mendojnë ato prona... Ato janë kriterët për punën e vlerësimit, janë komisionet në kohet të Ministrisë Finanza. E qartë. Ato e bojt vlerësimin e parë, mandej ka pala drejt ankese, mandej bojt vlerësimi i dytë, dhe masanej ankes mund bojt vetëm në gjukatë. Të bojë vendimi përfëmintarë. Mirë, po e mbydhime një lajmë të mirë këtë biset, kam filluar vendosja e semaforve në Vushtrije, në hyrët Vushtrije, sa të në rrugën kryesore, Prishtimi Kryvica. Po, ka filluar në të dy kryqet. Dhe kjo është me vlerësim të komisionit se ka qene nevojshma, apo, do të sepse e vlerësuam edhe ne. Mirë, falemdej shumë, zëvëns ministrë, knasi që i pata drejtë për drejtë. Mes mira, falemdej. Ishte zëvëns ministri i infrastrukturës, Hysen Dërmishi, drejtë për drejtë.